mos na mohoni aftësit. Personat me aftësi të kufizuara nuk duhet të trajtohen si objekt vëmendjeje, por të vlerësohen si objekt aktiv, që është i Zotit të ndërtoj jo vetëm jetën e tij të pavarur, por është i aftë të bashkëpunoj për ndërtimin e shoqërisë në të cilën jeton dhe pjesë e së cilës ndihet. Qershori i vitit 2010 buzëqeshi edhe për fëmijët me aftësi të kufizuara, sepse për ta nisi një jetë e re. Pikërisht më 15 qershor, në kuadër të shoqatës së prindërve të fëmijëve dhe të rinjve me aftësi të kufizuara, u hapën dy paralele, të cilat do të përdoreshin për qëllime edukative arsimore, në të cilën do të bëhet orientimi personal i angazhimit të fëmijëve. Me ndërtimin e këtyre hapësirave për nevojat e fëmijëve dhe të rinjve me aftësi të kufizuara, do të arrihet një sukses i mirë fillt humanitar, që edhe këta fëmijë mund në fund të shohin dritën dhe mos të mbahen në shtëpitë e tyre të izoluar dhe mos të kenë trajtim tjetër nga rrethi i ngushtë dhe i gjerë shoqëror. Unë për herë të parë kam pranuar shumë me qejf këtë punë, sepse vetë jam një prind i fëmijës me sindrom Down dhe e di vetë se çka do më thonë fëmijën ta kishe me sindrom Down apo më pa marë parasysh me fëmijëta në zhvillim. Por njëkësisht është knajtësi të punosh me këta, sepse të kuptojnë, dojnë se është një e afërt shumë me këta fëmijë. Unë jam aqë shumë i afërt sa më kuptojnë, për çdo gjë më kuptojnë. Ja sam Nenad Dimitrijević, znači otac Stanimira Dimitrijevića, dete sa invaliditetom. Znači, pre nego što je počela ustanova Prešov za decu sa invaliditetom, pre toga smo imali malo više problema s njim, pošto dete nije imalo s kim da druži. Obična lica su ga izbjegavala, deca, pošto ne znaju šta, kako su deca sa invaliditetom, kako s njima treba postupati, kako boraviti s njim, kako se ponašati. U tom periodu imali smo stvarno malo više problema s njim. Po i faleminderoj edhe kësaj shkolle që u qelë, se te për është e lumëtër, e gëzuar për me shku në shkollë. Qëtunën edhe dilën kur tjenë në shpe, kjo mësohet me mësusët i përmen tanë ditën, avnijin, shoferin, se te për është angazhu me ata, është sjelljet e mira i ka me ato. Ska ditë të foli, as me jetë mira, as me hinë në kultura, ska ditë kur gjo, si ka hinë shkollë, kretat mira ti ka. Znači, mnogo lepo olakšanje kad ode na 2-3 sata, znači da možeš malo da se opustiš i sve to, ali ipak je teže. Kako je bilo za tebe, o majka, pre da se uključi u tu školu? Mogu ja. Fëmijët me aftësi të kufizuar që trajtohen tek ne kanë të drejtën e arsimit, rehabilitimit, integrimit sipas mundësive që posedojnë këta fëmijë me qëllim që të formohet sado pak personaliteti i vet. Kjo shkoa në pranverë. Koa fillon në mundësi. Tjetër shka dalon pranverën? Gjelin lule. Gjelin lule. Tendenca sot është kalimi nga izolimi, veçimi, apo ndarja drejt integrimit dhe më tej drejt arsimimit gjithë përfshirës.
Qëndrimi ditor numëron gjithsej 28 fëmijë që janë të diagnozave të ndryshme dhe janë të vendeve të ndryshme dhe të moshave të ndryshme. Zakonisht fëmijët janë të diagnozave të ndryshme, domethënë që kemi me sindromin Down, me çrregullime të shumëfishta, me çrregullimin në të folur, në të dëgjuar, një është me autizëm, po marrëdhëniet janë në përgjithësi të mira. Ata në përgjithësi janë të kënaqur sepse secili fëmijë ka zhvillim individual, domethënë nuk është zhvillim i njëjtë për të gjithë fëmijët. Ne zakonisht qëllimi ynë është që t'i ndihmojmë në zhvillimin e motorikës, në zhvillimin emocional, në zhvillim social, në emërtimin e drejtë fjalëve, në shqiptim, në artikulim. Ova shkolla za decu sa imunitetom, po moje mishljenje, mnogo dobro. Bar ja primećem prema dete. Znači kako se ponaša dete, kako voli da ide u školu, kako ga interesuje i više razum ima, druži se. Obično on se druži sa tu decu sa imunitetom. Među sobom oni sarađuju. Primetio sam možda 1000 puta. Znači dete kad pođe odavde, ono ide sa radost. Kad se vraća iz škole, vraća se sa radost. Unë personalisht po folju për vajzën teme, vajza jeme u përmisu të dëpshëm. Shkrim, lexim, son, vet, emnin, bëjmë dhe numrat i dit të gjithë. Kejta, dy me trokit në derën, dy me nderu njerin, mirë dita, mirë mirë, s'kejt ato i dit. A të dimona për punë të shpisë? Për punë të shpisë, kafe, supë, ato kujdesët vetë. Po, i faleminderoj shoqatës që e kanë qelë këtë shkollë, te e për jam e gëzuar e lumëtër. Ti s'ka nevoj, qodë në mëngjes, edhe se s'ka një ditë me shkon shkollë, i banë krejt vetë. Këtë mi të regonë, ojë pësu se kështu më ka bom, ka s'jelë, a gjavni për në fshinë, për në pasërën klasën, pësu se janë a jep dëtyra, i banë dëtyrët, e në dëgjonë pësu se, shumë mirin. Shumë është e lumëtër, vallaj, pëse me thonë, faleminderoj edhe shoqatët, edhe mësust, edhe avnia që vjen e merë, edhe ikë për dytë, ka rëndësi e merë për dore, shdribe. Armon mendojmë që do të zgjerojmë, do të marrojmë një shkollë të re për këta fëmijë, bazë kushte, do të bazë donatorëve në qëfë se ka, edhe t'i marim gjithë fëmijë, do të ata që kena mundësi në shkollë. Bisede si për me kryetarin e komunës vendosëm që ne të jemi përgjegjës, të marim përgjegjësin për ata fëmijë dhe të punësuarit. Do në thotë vullnet i mirë, i pushtetit lokal në krye me kryetarin e komunës ka qenë që ta merë gjithë financimin pushteti lokal për fëmijët, për paralelin e fëmijëve me të metan zhvillim, edhe për të punësuarit. Kemi nevoj për kushte matë mira, që të kemi mundësi të përfshim edhe më të epër fëmijë që meritojnë tjena aty, bashkë me këta që janë. Pa dyshim se kjo do të funksionoj edhe në të armën, me këtë kategori fëmijësh, dhe në këtë drejtim, asnjëherë komuna nuk dhe distancohet nga ky organizim i mirëfill i shkollës së këtyre fëmijëve. Për dallim nga komuna ka dhe individ ose persona fizik, madje dhe shoqata apo asociacione tjera, ka dhe donacione të cilat përfiton vetë shoqata e prindëve të fëmijëve me meta zhvillim, që sigurojnë të hyra në këtë shoqatë, në këtë organizatë. Dhe në këtë drejtim uroj që puna me këta fëmijë të jetë e
suksesit sa më të madh dhe organizimit mbase edhe më të mirë se që është gjertani. Por megjithatë, pushteti lokal është krenar dhe është i kënaqur me gjitha këto organizime dhe këto mundësi që i ofron fëmijëve me të meta zhvillim. Jemi edhe ne, rrini pranë dhe besoni se vlejmë sa çdo fëmijë i kësaj bote, edhe pse mundet që dukemi ndryshe. Nuk jemi të ndryshëm, unë jam si ju. Mos na moni aftësitë, sepse ne jemi pjesë e shoqërisë.